Përshëndetje, sot në fizikën e klasës së 8, ne do të zhvillojmë së bashku një temë mësimore për sjerimin e njohurive për elektromagnetizmin. Tema që do zhvillojmë sot është fusha magnetike e rrymës elektrike. Ne, orët e kaluara, folëm për magnetët, vetit e magnetve, mësuam të ndërtojmë një elektromagnet, dhe pam disa përdorime të magnetve dhe elektromagnetve në jetën e përditshme. Ndërsa sot ne do të shikojmë që rreth një përcjellje me rrym krijohet fushë magnetike. Përmbajtja e temës për sot është fusha magnetike e një përcjellje me rrym, modelimi i fushës magnetike të përcjelljes me rrym, kahu i vijave të forcës së fushës magnetike rreth një përcjellësi kur në përcjellës kalon rrymë elektrike, fusha magnetike dhe rryma në përcjellës, dhe do të shikojmë një eksperiment, eksperimentin e Ersedit, që ishte eksperimenti i parë që provoi ekzistencën e fushës magnetike rreth një përcjellësi me rrym. Të shikojmë në foto. Në foto është paraqitur një përcjellës në të cilin kalon rrymë elektrike. Me shigje të kuqe është paraqitur kahu i kalimit të rrymës në përcjellës. Plus dhe minus simbolizojnë polet e baterisë. Afër përcjellësit kemi një gjilpër magnetike. Prova tregon se kur në përcjellës kalon rrymë elektrike, gjilpëra magnetike ndryshon drejtimin e saj. Nga drejtimi veri-jug geografik, ajo merë një orientim si pas vijave të forcës së fushës magnetike. Do të thotë që rreth përcjellësit me rrym, ekziston fushë magnetike, me qenë se kjo gjilpër magnetike e ndryshon orientimin e saj. Prova tregon se kur ndryshon kahu i kalimit të rrymës në përcjellës, pra shohim figurën e dytë, shigjeta me të kuqe tregon që rryma ka ndryshuar drejtimin e saj, prova tregon që gjilpëra magnetike do të ndryshojë drejtimin e saj. Kjo do të thotë që fusha magnetike ka ndryshuar orientimin. Vijat e forcës së fushës magnetike tani do të kenë një orientim ndryshe. Nga hera e parë. Të shikojmë se si mund ta modelojmë në fushën magnetike. Do të thonë si paraqitet fusha magnetike rreth një përcjellje me rrym. Për këtë na ndihmon një provë shumë e thjeshtë. Një përcjellës nëpër të cilin kalon rrym elektrike. Një karton i cili kalon përmes kartonit përcjellësi dhe na duhet disa pluhur hekuri ose tallash hekuri për të kryer provën tonë. Atëherë në karton, mbi karton, ne hedhim tallashin e hekurit dhe mbyllim qarkun elektrik. Në momentin që mbyllim qarkun elektrik, ne kemi bërë që në përcjellës të filloj të kaloj rrym elektrike. Dhe shikoj me njëherë që pluri hekurit që ishte në form të qregullt, do të marrë një form të tillë në formën e disa ratve bashkëqëndrorë. Qëndra e këtyre ratve do tjetë tek përcjellësi. Kjo do të thotë që vijat e forcës së fushës magnetike rreth përcjellësit me rrym pas kanë formë rrethore dhe ato janë të orientuara, kanë një drejtim. Po si mund ta përcaktojmë ne drejtimin e këtyre vijave të forcës së fushës magnetike? Për këtë, pra për të gjetur kahun e vijave të forcës së fushës magnetike, ne përdorim një rregull. Është rregulla e dorës së djathtë. Këtë rregull ju do ta mësoni dhe do ta përforconi dhe në klasat më të larta. Unë do t'ju a them këtë rregull sot, ashtu siç e bëjmë në të vërtetë. Mendojmë sikur na mungon një busull ose një gjilpër magnetike. Nuk e kemi, por ne na duhet që të gjejmë kahun e vijave të forcës së fushës magnetike rreth përcjellësit me rrym. Si do të veprojmë? Atëherë, do të veprojmë në këtë mënyrë. Ne po e lexojmë rregullën dhe ndërkohë pastaj mundohuni dhe ju vetëm me një stilo laps në dorë ose me një laps në dorë, mundohuni ashtu si sysha që të provoni dhe të gjeni orientimin e vijave të forcës ose kahun e vijave të forcës.
Atëherë, e lexojmë së bashku. Thotë, përcjellësi përfshihet nga pëllomba e djathtë në mënyrë që gishti i madh i shtrirë të tregojë kahun e rrymës, ndërsa gishtat e tjerë të përkullur tregojnë kahun e vijave të forcës. Le ta zbatojmë në këtë rregull dhe ta shikojmë edhe, ta ilustrojmë dhe me foton. Pra, me mbështjellin lapsin që keni ju, duke menduar që lapsi ose stilo lapsi është përcjellësi, në mënyrë të tillë që gishti i madh të tregojë kahun e kalimit të rrymës. Dhe katër gishtëri të mbledhur tregojnë kahun e vijave të forcës së fushës magnetike. Pra, gishti i madh tregon kahun e kalimit të rrymës dhe gishtat e mbledhur tregojnë kahun e vijave të forcës. Është një rregull shumë e thjeshtë për të gjetur kahun e vijave të forcës së fushës magnetike që krijon përcjellësi kur në përcjellës kalon rrymë elektrike. Të shikojmë fushën magnetike të një elektromagneti. Ne folëm për elektromagnetët. Tha mësuam se si është ndërtuar një elektromagnet. Ta rikujtojmë së bashku. Një elektromagnet ishte ndërtuar nga disa spira rrethore, pra përcjellëse, të cilat ishin të lidhura me burimin e rrymës dhe e përforcuam elektromagnetin ton kur brenda spirave ne vendosëm një bërtham prej hekuri. Në elektromagnetin ton që ndërtuam si bërtham hekuri përdorëm një gosht. Edhe elektromagneti rreth vetes krijon të fushë magnetike, sepse ne pam që elektromagneti që ndërtuam të rriqte kapset e letrës. Atëherë, fusha magnetike rreth elektromagnetit është orientuar e ngjashme me fushën magnetike të një magneti drejtvizor, pra është si një magnet drejtvizor. Ashtu si magneti drejtvizor që ka polet nord dhe sud, edhe elektromagneti ka polet nord dhe sud. Për të identifikuar këto pole nord dhe sud, ju do t'ju duhet të mësoni një rregull tjetër, por këtë do t'a mësoni në klasat më të larta. Pra, do të zgjeroni një uri tuaja në klasat më të larta. Të shikojmë fushën magnetike dhe rrymën në përcjellës. Në tabel janë paraqitur disa përcjellës të formave të ndryshme. Kemi një përcjellës drejtvizor, kemi një përcjellës rrethor, është i lidhur me burimin e rrymës, kemi dhe një përcjellës në formë spirale, pra disa spira, përcjellësi ka formën e spiraleve. Sido që të jetë forma e përcjellësit, rreth ti krijohet fushë magnetike. Dhe tabloja e kujt e vijave të forcës së fushës magnetike, për se cilin rast, ju e shikoni që është e ndryshme. Nga se varet fortësia e fushës magnetike për këta përcjellës, ose për çdo lloj përcjellësi që kalon rrymë elektrike. Pra, kur fusha magnetike është më e fortë, në cilat raste? Prova tregojnë se sa më shumë rrymë të kaloj në përcjellës, pra sa më e madhe të jetë vlera e intensitetit të rrymës në përcjellës, aq më e fortë është fusha magnetike rreth përcjellësit. Dhe prova tregojnë që sa më afër përcjellësit të jemi, aq më e fuqishme është fusha magnetike. Dhe me largimin nga përcjellësi, dobësohet edhe fusha magnetike e përcjellësit, për secilin prej rasteve. Shikojmë që tendësia e vijave të forcës së fushës magnetike është më e madhe afër spirave të përcjellësit. Me largimin nga përcjellësi, kemi më pak vija të fushës magnetike. Mos harroni që këto vija ishin vija imagjinare. Të shikojmë eksperimentin e parë që u krye dhe u zbulua lidhja për herë të parë ndërmjet rrymës elektrike dhe fushës magnetike. Në vitet 1820, Hans Christian Ørsted, një shkencëtar fizikan dhe kimist danez, në mënyrë krejt rastësore zbuloi ekzistencën e fushës magnetike rreth përcjellësit me rrymë. Në mënyrë rastësore, do thotë, duke bërë prova
me qarkun elektrik, erstet, në mënyrë krejt rastësore, sepse në tavolinën e punës së tij ndodhe një qelpër magnetike, vuri re që sa herë kalon të rrymë në qarkun elektrik, qelpëra magnetike ndryshon të orientimin e saj. Do të thotë që rreth përcjellësit pas ka fushë magnetike, si pas erstetit, kur vuri re, ndryshimin e orientimit të qelpërës magnetike. Ai filloi të provonte dhe pas 3 muajsh arriti në një konkluzion, që në të vërtet, rreth përcjellësit me rrymë ka fushë magnetike. Gjithashtu, shohim pak figurën, foton. Në foton na bën përshtypje që bateria e erstedit në këtë rast, jemi munduar që të gjejmë një foto të provës originale që ka bërë erstet, bateria pas ka një formë të tillë. Jemi në vitet 1820. Jemi shumë afër viteve 1800 ku zbulua bateria e foltës. Dhe baterit në atë kohë ishin baterit të mëdha. Nëse ju kujtohet, bateria në atë kohë ishe ndërtuar nga disje prej dy plakash, zinku dhe bakri. Ndërmjet tyre kishim kartona me letër. Pra ishin bateria e parë e voltës. Kështu që ishim në fillimet e elektricitetit. Atëherë, erstet vuri re që kur ndryshon drejtimi i lëvizjes së elektroneve në qarkun elektrik, ndryshon edhe orientimi i fushës magnetike. Dhe më vonë edhe shkencëtarë të tjerë filluan të bëjnë kërkime shkencore për të parë se si lidhet në të vërtetë fusha elektrike me fushën magnetike. A është e vërtetë që edhe ndryshimi i fushës magnetike sjell lindjen e një rryme elektrike në një kontur të mbyllur? Dhe këto zbuluan pas shumë vitesh nga shkencëtarë të tjerë. Ne mund të provojmë ekzistencën e fushës magnetike rreth përcjellësit me rrymë me disa mjete të thjeshta që ne i kemi në shtëpinë tonë. Për këtë na duhet një ose dy pila, pra bateri 1 deri në 2 cop, tela përcjellës, një qelës dhe busull ose qelpër magnetike. Si do ta provojmë ne? Do të ndërtojmë një qark të thjeshtë elektrik, pa llambën, pra nuk do të kemi një konsumator, por do të kemi vetëm baterinë, qelësin, telin përcjellës, pra thijet përcjellëse dhe një busull ose thjesht një qelpër magnetike. Ju do të vini re që sa herë që të kaloj rrymë elektrike në qarkun elektrik, qelpëra magnetike do të ndryshojë orientimin e saj. Kjo është një provë shumë e thjeshtë për të provuar ekzistencën e fushës magnetike rreth përcjellësit me rrymë. Të shikojmë një përmbledhje të njohurive kryesore që thamë sot. Atëherë, ne pamë që rreth një përcjellësi me rrymë krijohet fushë magnetike. Fusha magnetike e përcjellësit me rrymë karakterizohet nga vijat e forcës të fushës magnetike, të cilat janë në formën e radhëve bashkëqendrore. A qendra e tyre është tek përcjellësi. Kau i vijave të forcës së fushës magnetike qëndet me rregullën e dorës së djathtë. Ta përsërisim edhe një herë rregullën. Përcjellësi mbështillet në mënyrë të tillë, pra e mendojmë si përcjellës ta, në mënyrë të tillë që kishte më të tregoj kahun e kalimit të rrymës. Mos harroni, kau i kalimit të rrymës është gjithmonë kau i kundërt i lëvizjes së elektroneve në përcjellësin metalik. Gishtat e mbledhur tregojnë kahun e vijave të forcës. Ne kemi më të thjesht që kahun e vijave të forcës së fushës magnetike ta përcaktojmë duke parë kahun e orientimit të qelpërës magnetike, se si orientohet qelpëra magnetike. Pam gjithashtu që pavarësisht formës së përcjellësit, përcjellës drejtfisor, përcjellës rrethor ose përcjellës në formë spirash, spirale, pavarësisht nga kjo formë ekziston fushë magnetike rreth këtij përcjellësi. Dhe fusha magnetike, pra fortësia e fushës magnetike varet nga sasia e rrymës që kalon. Pra intensiteti i rrymës që kalon në përcjellës, po varet edhe nga largësia nga përcjellësi. Dhe erstet ishte shkencëtari i parë që zbuloi lidhjen ndërmjet rrymës elektrike dhe fushës magnetike. Kemi një detyrë
Në figurë tregohet fusha magnetike rreth një përcjellsi në të cilin kalon rrymë elektrike. Pyetja e parë. Çfarë forme kanë vijat e fushës magnetike? Pra kanë formë rrethore, pra formën e rrafëve bashkëqendror. Qendra kalon përmes përcjellsit. Ku është fortësia e fushës magnetike më e madhe? Thamë që fortësia e fushës magnetike më e madhe, për ta parë këtë, na ndihmon figura. Aty ku dendësia e vijave të forcës është më e madhe, aty edhe fusha magnetike është më e fortë. Dendësia e vijave të forcës së fushës magnetike është më e madhe afër përcjellsit, që do të thotë afër përcjellsit, fusha magnetike është më e fortë. Shikojmë që me largimin nga përcjellsi, largësia nga njëri rreth, pra ka njëra vijë force në tjetrën, fillon dhe rritet. Çfarë do të thotë kjo? Kjo do të thotë që fusha magnetike të psohet me largimin nga largësia nga përcjellsi në të cilin kalon rrymë elektrike. Është një detyrë e thjeshtë për ju. Detyra thotë, bëni një përshkrim të thjeshtë të eksperimentit të Ersedit. Për këtë, ju ndihmon figura. Këtë figurë që kemi paraqitur ne në tabelë, ju i keni në tekstin tuaj, në fletoren e punës së fizikës. Pra, shikoni që në figurën A është paraqitur pra një qark elektrik dhe një busull. Busulla në këtë rast është orientuar sipas drejtimit veri-jug. Keni parasysh që busulla tregon veriun gjeografik dhe jugun magnetik. Çfarë thamë ne? Veriu gjeografik përputhet me jugun magnetik, ndërsa jugu gjeografik përputhet me veriun magnetik. Përputhja nuk ishte plotësisht, pra kishte një këmbë, një shmangje ndërmjet poleve gjeografike dhe magnetike për cilat ju përsëri do mësoni më vonë për sqaruar një orit. Figura e dytë ju tregon që ka ndodhur diçka në qarkun elektrik. Çfarë ka ndodhur? Pra ju do të bëni përshkrimin e eksperimentit të Ersedit me fjalët tuaja në fletoren e punës. Ju falenderoj për vëmendjen. Ju takofshim orën e ardhshme.